Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se vini, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës tonë Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sejdiu dhe bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim, ja cilat ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën deri në këto momente. 2 alarme për bomba në për Prishtina do u paralajmëruan fillimisht tek marketi Viva Freshit në Vetenik dhe te ambasada e Shqipërisë në Pejton. Policia thotë se janë alarme të rrejshme. Opozita thotë se është gati për manifestimin e 28 nëntorit, u paralajmëruan edhe befasi për nesër. Gratë opozitare vizituan Donika Ka dhe Bujupin në Lipjan e ambasada e SBA-s paralajmëroi qytetarët e vet për ditën e nesërme. Në prag të festës së 28 nëntorit, Forca e Sigurisë Kosovës ka hapur dyert për qytetarët dhe drejtuesit e shtetit. Aty presidenti Yahya ka thënë se Kosova tashmë ka ushtrinë e saj, ajo testoi madje edhe armët automatike. Në pjesën e debatit, sot do kemi një ballafaqim, Alma Lama, deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe nënkryetari i Prishtinës, aktivisti i lëvizjes vetvendosi Dardan, Sejdiu do jenë në studion tonë në pjesën e dytë, pra në pjesën e debatit. Edicionin e sotëm të infomagazinës e nisi me lajmin e fundit. Lajmi i fundit thotë se 3 liderët opozitar, Visari Meri i vetvendosjes, Ramush Haradinaj i AK-s dhe Fatmir Lima i subjektit politik Nisma janë bërë bashk për një takim të radhës në këto momente që 3 janë duke u takuar tek zyrët e Nismës për Kosovën në zonën e Pejtonit. Në lidhje të drejt për drejt telefonike kam Arbresha Fazliun, e cila do na shpalos detaja rreth arsyes së kësaj mbledhje që po bëhet tani. Përshëndetje Arbresha. Përshëndetje Kushtrim. Cilat janë arsyet e këtij takimi të 3 liderëve opozitar? Para pak minutash ka nisur takimi i 3 liderëve opozitar, Visari Merit, Ramush Haradinaj dhe Fatmir Limaj. Në ditën kohë paralelisht bëhet edhe një takim, po ashtu në selin e Nismas, mes Ylli Hoxhas, Ali Lajqit e Palekaj. Sipas burimeve tona nga Nisma, na njoftuan që ky takim i liderëve opozitar do mbahet për çështje sigurie, por edhe për alarmin e rreshëm për bomba që u dha sot në Viva Fresh. Megjithatë, lideri i AK-s, Ramush Haradinaj, në intervistë për KlanKosovën, tha se këto alarmi cilëson si prallë me mbret dhe nuk ka dëshirë të merret me këto lajme. Ai tha se ky takim kryekëput do mbahet për çështje organizative për manifestimin e nesërm, i cili sipas tij do mbahet në sheshin Zahir Pajaziti në orën 2. Pra, Ramush Haradinaj, lideri i AK-s, ka hedhur poshtë mundësinë që të jetë diskutuar ose të jetë temë diskutimi çështja e sigurisë dhe alarmet e rrejshme sipas policisë që u dhanë sot për bomba, jo vetëm në Viva Fresh, por edhe në afërsi të ambasadës së Shqipërisë, apo jo Arbresha? Po, megjithatë gjithçka do marri vesh pas takimit, i cili pritet sipas burimeve tona pritet të zgjasë edhe 20 apo 30 minuta dhe më pastaj 3 liderët do mbajnë një konferencë për shtyp e ne aty do të kuptojmë se cilat ishte arsyeja vërtet faktikisht e këtij takimi. Dhe cilat janë dyshimet e tyre. Arbresha, faleminderit shumë për informacionet që na sollën. Faleminderit. Rikthehemi ne në studio, vazhdojmë me informacione të tjera. Sot gjatë ditës pra ka patur paralajmërim se në disa lokacione në Prishtinë ka patur vendosje të mjeteve shpërthyese post në marketet e Viva Freshit. Një lajm tjetër që është plasuar nga mediat është dhënë për një bombë në afërsi të ambasadës shqiptare në lagjen Pejton. Po në ndërkohë Viva Fresh përmes një komunikate për media ka thënë se lajmi i plasuar në media për vendosjen e një bombe në qendrën e tyre tregtare ka qenë i rrejshëm dhe kanë quajtur një lajm të pavërtet që dhe qëllim keq që vjen në prag të festave të fundit. Ky institucion privat thekson se policia e Kosovës ka përfunduar gjitha veprimet e nevojshme dhe ka konstatuar që bëhet fjalë për alarm të rrejshëm. Këtë e ka konfirmuar edhe zëdhënësja e policisë në rajonin e Prishtinës. Flora Ahmeti, e cila për Klan Kosovën tha se thirrjet për mjetet shpërthyese në 3 lokacionet në Viva Fresh Store në Prishtinë ishin alarme të rrejshme.
Sipas saj, ndaj personit që ka raportuar rrejshëm, policia do të nisë procedurat e parapara. Alarmi rrejshëm doli tjetë edhe bomba në afërsitë ambasadës së Shqipërisë në lagjen Pejton. Nga ana tjetër, ambasada amerikane në Kosovë ka bërë thirrje shtetasve amerikanë dhe personelit saj që të evitojnë lëvizjet në sheshin Nën Tereza për rreth hotelit Grand dhe afër ndërtesës së kuvendit të Kosovës. Ambasada u referohet raportimeve të mediave që tregojnë se protestat që do të mbahet tek sheshi Zahir Pajaziti, bulevardi Nën Tereza, shtunë në 28 nëntor, pra partitë politike do të demonstrojnë kundër marrëveshjeve politike dhe qeverisë së Kosovës. Nuk dihet sa do të jetë pjesëmarrja në protestuat në njoftim. Më pas aty i bëhet thirrje stafit të ambasadës që të mos frekuentojë këto lokacione. Protestat e kaluara në sheshin Nën Tereza kanë qenë të dhunshme pasi protestuesit kanë përdorur gaz lotësiellës dhe metoda tjera dhunshme. Protestat mund të bllokojnë ndërlidhjen e rrugëve dhe të pengojnë transportin publik. Shtetasit amerikanë duhet të evitojnë demonstrata dhe të kenë kujdes në afërsi ku janë mbledhur shumë persona ku ka protesta ose demonstrat. Madje demonstratat menduara si pasore mund të shndrohen në konfrontim dhe mund të eskalojnë në dhunë, thuhet më tutje në njoftimin e ambasadës amerikane. Nga ana tjetër, 3 subjektet politike opozitare të cilët sot u mbledhën në mesditë, u mbledhën deputetët dhe zyrtarët e lartë të këtyre subjekte politike thanë se manifestimi i 28 nëntorit do të jetë kryekëput paqësor. Ata bën thirrje qytetarëve që të marrin pjesë sa më shumë, sa më numër të madh në manifestimin e nesër, kur thanë se do të ketë edhe befasi kur u pyetën për pjesëmarrjen e mundshme të Albin Kurtit. Le ndjekim kronikën e Besnik Tahirit. 24 orë para mbajtjes së manifestimit kundër marrëveshjeve me Serbinë dhe demarkacionin me malin e Zi, opozita thiri konferencë të përbashkët. Përfaqësuesit e saj thanë se tubimi i thirrur më 28 nëntor do të jetë më i madhi që e ka pas Kosova që nga pas lufta. Derisa sipas palekajt, mobilizimi i tyre është në nivel të shkëlqyer. Do dalë në shesh me familje dhe që pa asnjë frikë. Pushteti po mundohet që ndjell frikë. Mirë po qytetarët ma tani e kanë kuptuar dhe nesër gjithë do të marshojnë në sheshin Zahir Pajaziti. Glauko Njufca nga partia më e madhe e trishës opozitare tha se pushteti nuk duhet provokuar situatën pasi që sipas tij gjithçka do të shkojë në paqe. Por nuk tregoi nëse në manifestim do të jenë deputetët Albin Kurthi, Albulena Haxhiu e Faton Topalli, të cilët i kërkon policia. Ju dini që tashmë policia e Kosovës ka lëshuar një deklaratë që do t'i arrestonte këta deputet edhe nëse ata do të shfaqeshin në 28 nëntor. Kështu që pjesëmarrja apo mos pjesëmarrja atyre le të jetë bevasi për ditën e nesër. Edhe nga nisma për Kosovë thonë se opozitarët bën plan të detajuar për të sjellë nga gjitha viset e vendit njerëz që t'i shprehin kundërshtitë e tyre për 2 ujditë. Tani ju lutem mos e pengoni, thjesht shikoni. Shikoni se një numër i madh njerëzve, 10 mijëra nesër do dinë këto. Ata nuk janë të gjithë në Prishtinë. Ata janë në të gjitha cepët e Kosovës, në gjitha skajet e Kosovës. Në funksion të mbarvajtjes së manifestimit që është thirrur në sheshin Zahir Pajaziti të shtunën, 3 subjektet e opozitës thanë se kanë angazhuar rrafsh 1000 vullnetarë. Ndërkohë, gratë e opozitës kanë kërkuar lirimin e deputetës së Aleancës për Armërinë e Kosovës, njëkohësisht shefe e grupit parlamentar Donika Kada e Bujupi gjatë një aktiviteti simbolik që e mbajtën pranë qendrës së paraburgimit në Lipjan. Me këtë rast ato kanë vendosur pano në rrethuat e këtij objekti. Makbule Shkodra nga AK ka deklaruar se mbajtja e Kada e Bujupit në burg është akt politik për ta kundërshtuar mbajtjen në paraburgim të deputetës së AK, strukturat e gruas të partive opozitare paraprakisht mbajtën në një tubim në Prishtinë në vazhdim. Ne do të ndjekim deklaratën e deputetës së Aleancës për Armërinë e Kosovës, Teuta Haxhiut. Diku në një sallë a bufet të ndërtesës së kuvendit të Republikës Kosovës, me një fjalor të egër e të papërmbajtshëm, ndjekjen dhe përsekutimin e deputetëve opozitar që me këmbgulje po i kundërshtojnë marrëveshjet me Serbinë. Me urdhër të këtyre burravecave, u arrestua kolegja jonë nderuar Donika Kada e Bujupi, shefe e grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës. Vazhdojmë tutje me informacione të tjera. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës ka bërë ditur se gjykata themelore në Pejtë ende ka shpallur fajtor të akuzuarit për rastin
e dhunimit në qendrën korrektuese në Dubrav për veprën penale, mos lajmërimi veprave penale apo kryerësve të tyre, duke i dënuar me burgim efektiv nga 6 muaj për secilin. Qendra për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës ka trajtuar në vazhdimsi rastin e dhunimit të një të riu në qendrën korrektuese në Dubrav, i cili ka ndodhur më 25 shtator të vitit 2014, ndërsa pas ngritjes së aktakuzës, kjo organizat ka angazhuar një përfaqësues ligjor për përfaqësim të viktimës gjatë seancave gjyqësore. Ky i fundit ka njoftuar se do të paraqesë ankesë në shkallën e dytë kundër aktgjykimit të gjykatës së shkallës së parë, duke ju referuar dënimit të ulët me burgim dhe mosmarrjes në konsiderat të rrethanave të lartcekura, duke përfshirë edhe të kaluarën kriminale të kryesve. Në prag të festës 28 nëntorit, Forca e Sigurisë së Kosovës i ka hapur dyert për qytetarët e drejtuesit e shtetit në kazermën Adem Jashari. Aty u pa dhe presidentja Atifete Jahjaga, komandantja supreme e FSK-s, nikosisht, cila tha se Kosova tashmë e ka ushtrinë e saj, madje ajo u pa duke provuar edhe armët automatike këtu. Ne ndjekim kronikën nga Arbresha Shpati. Forca e Sigurisë së Kosovës të premten hapi dyert për vizitor. E të parë që mësyn kazermen Adem Jashari në Prishtinë janë të vegjlit. Mundësia për t'i parë ushtarët i gëzoj ata. Jam shumë i lumtur me po ushtrit e cila na mbron neve. Jam shumë i lumtur. Jam krenar për Forcën e Sigurisë së Kosovës. Pos fëmijëve e qytetarëve të tjerë në ditën e FSK-s që këtë vit u emërua si ditë e hapur, këtu erdhen edhe personalitete tjera vendore e ndërkombëtare. E para e vendit Atifete Jahjaga derisa vizitoi njësitet e forcës kosovare që sot demonstruan kapacitetet e tyre, para saj dhe mysafirëve të tjerë, u shpreh bindur se Kosova shumë shpejt do të bëhet me ushtri. Ne jemi në proces e sipër të transformimit të më të tjeshëm të Forcës Sigurisë së Kosovës dhe shumë shpejt Kosova do të hyjë edhe në marrëveshje speciale edhe me NATO-n për transformimin e më të tjeshëm kësaj force. Madje ajo u pa e zoja dhe në zotrimin e armëve automatike. Edhe ministri i kësaj force, Akide Molli, deklaroi se FSK është e gatshme të shndrohet në forcë të armatosur. Kjo tregon gjendjen tonë të gatishmërisë dhe gjendjen tonë në të cilën jemi duke u përgatitur me qëllim të transformimit të FSK-s në forcë armatosur të Kosovës. Ndërkaq për komandantin Rahman Rama, gjendja e Forcës së Sigurisë së Kosovës krahasuar me vitin e kaluar është shumë më e mirë. Jam i sigurt që FSK-n ky përvjetor po e gjon shumë më të ngritur edhe në kuptimin profesional, po edhe në kuptimin e pajisjeve. Dhe ne do të vazhdojmë që gjithë këtë angazhim që e kemi këtu, dëmdojnë që të jemi të gatshëm të dalim në ndihmë qytetarëve të Kosovës. Për të ngrohur sadopak mysafirët që u shprehën krenar për Forcën e Sigurisë së Kosovës, trupat e kësaj force shërbyen edhe çaj për ta. Në kuadër të shënimit të 28 nëntorit ditës së flamurit, kryeparlamentari Kadri Veseli vizitoi vendlindjen e herojit kombit Isa Boletini në fshatin Boletin gjatë vizitës atje. Veseli tha se është detyrim i çdo gjenerate për ulja dhe nderimi para varrit të këtij heroi në shenjë mirënjohje për kontributin dhe përpjekjet e tij luftarake dhe diplomatike në mbrojtjen e interesave të dheut, si dhe sakrificën sublime deri në flim për kombin e vet. Personaliteti i ISIS ka reflektuar jo vetëm në Boletin Mitrovice Kosovë, por në tërtrojet shqiptare si një burr i madh i kombit që çështjen e dheut dhe mbrojtjen e interesave të tij e vuri para çdo interes tjetër, theksoi kryeparlamentari Veseli. Në shënderimi për kontributin e Isa Boletinit për pavarësinë e Shqipërisë dhe mbrojtjen e interesave nacionale, Veseli simbolikisht vendosi një flamur kombëtar mbi varrin e këtij heroi. Shefi i kuvendit ishte edhe në Prekaz ku bëri homazhe tek varrezat e dëshmorëve dhe vendosi kuror lulësh pranë varrit të komandantit legjendar Adem Jashari. Në kuadër të festave të nëntorit, kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës për Kosovën, Jakub Krasniqi, kreu i këtij subjekti politik Fatmir Limaj, kanë bërë sot homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Me këtë rast, Krasniqi ka thënë se Prekazi është vendi ku janë ngritur themelet e shtetit të Kosovës. Sot jemi në Prekaz dhe për të festuar
edhe për të bërë nderime aty ku janë ngrit themelet e shtetit tonë, por jo vetëm themelet këtu është vendi ku pavarësia ka marrë jetë, është vendi ku liria gjithashtu ka marrë jetë dhe do të jetë në obligim tonë gjithë 1% në shërbim të lirisë dhe pavarësisë të vendit tonë. Ka deklaruar kështu Krasniqi. Delegacioni i këtij subjekti politik vizitoi edhe familjen Jashari, ku pritën nga përfaqësuesi i kësaj familje Rifat Jashari. Përndërë të 28 nëntorit, në sheshet kryesore të Prishtinës është hapur sot panajiri i përdhimeve shqiptare në Prishtinë, ku po marrin pjesë kompani shqiptare nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Mali, Zi dhe Sejdiu. Kjo po ndodh në organizimin e komunës së Prishtinës dhe Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes në Republikën e Shqipërisë. Manifestin e 28 nëntorit, pra manifestin opozitar, do e debatojmë sot në studion e Infomagazinës. Pas pak këtu do t'jetë Dardan Sejdiu, nënkryetari i Prishtinës, aktivist i subjektit politik vetëvendosje, dhe Alma, Lama, deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pas spoteve publicitare, ju qëndroni me Infomagazinë. Jemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës për pjesën e debatit, manifesti opozitare 28 nëntorit, manifesti që do të zhvillohet nesër nga subjektet politike opozitare kundër marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe demarkacionit kufirit me malin e Zi. Do të diskutohet sot në studion e Infomagazinës, kur ka mbetur diku ndoshta më pak se 24 orë para paralajmërimit ose para mbajtjes së këtij manifestimi, së kësaj proteste, si doni quani. Në studion jam me zotin Dardan Sejdiu, nënkryetari i Prishtinës, aktivist i lëvizjes vetëvendosje. Zotin Sejdiu, mirë se erdhët në studion e Infomagazinës. Mirë se gjeta, ju falenderoj për ftesën. Alma, Lama, deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Zonja Lama, mirë se erdhët në studion e Infomagazinës. Mirë se gjeta. Pak a shumë e heshtur në këtë periudhë të fundit kohore lidhur me këto zhvillime, pse? Unë e heshtur, për kundrazi shumë e zëshme, po si duke së më paske ndjekur, me qenë se parlamenti nuk ka punuar, në përgjithësi opinionet e mia i kam dhënë në rrjetin social Facebook, kështu që si duke nuk jemi shok aty. Ndoshta dhe jemi shok, po ideja e debatit kështu publik. Jo, i kam dhënë qëndrimet e mia për pothuajse gjithçka, nuk është natyrën time të hesht, megjithëse kohë të fundit kam pas obligime tjera, kam një bebë të vogël që më merr pak më shumë kohë, por gjithsesi opinionet e mia pothuajse për çdo ngjarje të rëndësishme politike janë aty. Besoj që shikuesit do i marrin vesh edhe opinionet tuaja sot gjatë debatit në Infomagazinë. Zotë Sejdiu, është gjithçka gati për manifestimin e nesërm? Po në fakt gjithçka është gati për manifestimin e nesërm. Do të jetë një manifestim i cili ka hije ditës 28 nëntorit, ditës së flamurit. Në fakt dita e flamurit nuk është një ditë e cila në 28 nëntorit e vitit 1912, kur është pall pavarësia e Shqipërisë, ka qenë ditë në cilën është ndalë gjithçka. Në fakt aty ka filluar gjithçka. Dhe ne gjithashtu këtë manifestim nesër e shohim si rinisje e Republikës së Kosovës, rinisje me një manifestim në cilin sigurohemi që kjo republik nuk cungohet, që kjo republik nuk federalizohet, që kjo republik është dhe do të jetë në frymën e asaj që e kemi mendu për gjatë historisë, po gjithsesi edhe për gjatë sakrificave që janë bërë për një, themi, shtet pavarur, sovran, i cili e ka një integritet vetin territorial dhe i cili nuk i nënshtrohet përsëri Serbisë. A është bërë gati gjithçka që tubimi, manifestimit shkojnë në mënyrën më të mirë, në mënyrë paqësore, marrë parasysh se sot ka patur qarkullim të shumë informatave nëpër medje e nëpër portale, më herët ishte edhe zoti Haradina i cili u deklarua për një zhvillim të tillë, pasi në momente të caktuara edhe është ndërlidhur kjo për shkaqet e sigurisë. A është bërë gati opozita që gjithçka të shkojnë në mënyrë paqësore? Ne jemi gati, ky është manifestim paqësor. Është manifestim në cilin unë bashkë me familjen time do dalë, pra është një manifestim në cilin po paraqitet me datën 28 nëntor, edhe njerë populli, një republik pa popull nuk mund t'i themi që është republik, dhe rrjedhimisht populli në manifestimin e 28 nëntorit të tregoj që këto lloj marrëveshjes nuk kanë se çfarë të kërkojnë në Republikën e Kosovës, sepse kështu nuk mund të kemi republik, por do të kemi diçka e cila jo shumë larg do të shndrojë Kosovën në Bosnjë. Ne gjatë dim në çfarë vendi është Bosnja, në çfarë është shndruar. Dhe sa i përket këtyre alarmeve, t'ju them drejtën, bënim pak i çik shaka në organizim e sipër,
dje dhe pardje kur thonim që sot do qarkullojnë këto lajme. Pra ishim të vetëdijshëm që aparati shtetëror, aparati i pushtetit do të filloj të qarkulloj kësi lloj lajmesh, kjo është për keqardhje, pra një manifestim patësor, një protest, manifestim protestues, nesër për ditën e flamurit, nuk ka nevojë që të... Se lajmet e tilla kanë për qëllim të friksojnë njerëzit që mos marrin pjesë? Po, është pak, si me thonë, janë dy elemente këtu që më bëjnë, si me thonë, dyshoj në këtë lloj mendësie. E para ka të bëjë me faktin që shumë shpejt vendosën që sot dita e premte të jetë ditë pushimi. Shumë shpejt u vendos kjo punë, disi papritmas u vendos që të bëhet lidhja e të premtës me vikendin, një vikend i zgjatur, dhe kur u pas që kjo nuk po funksionon, po kur u pas që ka një entuziazëm të madh dhe vullnet të qytetarëve të bashkangjitën protestës, atëherë u desht që të mendohet një alternativë, një skenar tjetër i ri. Ka 15 vite, kushtrim që në Kosovë kjo taktika e friksimit po përdoret, në mënyrat ndryshme, qoftë në nivel individual, qoftë në nivel kolektiv. Më kujtohet edhe para disa muajsh me atë problemin në liçenin e Badovcit. Përsëri ishte para një teme të madhe. Pra, në fakt duhet të kuptojmë që data 28 nëntor është mbi gjitha datë me cilën shënohet lufta, sakrifica që është bërë për shpalljen e pavarësisë, dhe kur më mirë se me 28 nëntor të shënojmë edhe një herë që populli është sovrani dhe që Republika është populli, nuk është pushtetari. Këtu do e ndërprej zotin Sejdiu për t'ia dhënë fjalën në zonjës Lama, do merrni pjesë ju nesër në manifestimin opozitar ose jo? Në manifestimin opozitar, jo se jo, po nesër s'do jem fare në Kosovë, kam vendosur që festën e pavarësisë këtë vit ta festoj në Shqipëri, me familjen, thjesht zgjedhje individuale. Mendoni 28 nëntorin ta shënoni me fest, jo me protest? Po natyrisht, 28 nëntori është festa e flamurit, është festa e pavarësisë së Shqipërisë, por që njihet edhe si festa e flamurit. Natyrisht, çështja e flamurit ka kaluar në për sfida të mëdha, çështje që ka lidhje me sovranitetin, dhe sovraniteti i Shqipërisë mund t'ju them që ka kaluar në për sfida shumë më të mëdha nga ajo që po kalon Kosova sot, në rast se do të bënim paralelizma, mjafton të kujtojmë qofse dëshirojmë të hyjmë historisë që shpallja pavarësisë në Vlorë. Mos të hyjmë shumë historisë, ta komentojmë zhvillimin e nesër. Ishte në një pjesë jashtëzakonisht të vogël dhe sfida të mëdha, pushtimet një pas njëshme përfshirë dhe 2 luftat botërore kanë bërë që sfida, pra nëse e krahasojmë, ka qenë jashtëzakonisht më e madhe. Kosova nuk e ka atë Kosova ka vështirësi shumë të mëdha pas shpalljes së pavarësisë dhe sovranitetit në raport me Serbinë, po për fat të mirë ka së bashku, si më thon, ka mbështetje shtetet kryesore të bashkisë ndërkombëtare që e menaxhojnë, si më thon, këtë pavarësi dhe suverenitet. Se po shihni me dyshim organizimin e nesër të tre subjekte politike? Jo, nuk u shpreha se po e shoh me ndonjë dyshim. Jo, po shihni me dyshim për faktin se nëse do e shihni ndryshe, tani unë e them se si e shoh. Po mirë, ndryshe nëse do e shihni do merret pjesë apo jo? Jo, sepse ky është manifestimi i opozitës, nuk jam në opozitë, unë jam në pozitë, për më tepër nuk e perceptoj 28 nëntorin si ditë ku duhet të protestohet, përkundrazi duhet të festohet, por e komplimentoj opozitën, do të thënë organizatorët që kanë zgjedhur fjalën manifest, edhe ngaherë edhe pse kjo fjalë më asociacion direkt me manifestin e Partisë Komuniste, Karl Marxin, në vend të fjalës protest. Pra sepse e panë edhe këta që nuk shkon vetëm të thuhet protest, po tani kanë zgjedhur në mënyrë eufemike, do të thoja, fjalën manifest. Gjithsesi është mirë që po shprehen që do të jetë një protestë paqësore e ndryshe nga ato që jemi mësuar të shohim ditët e fundit, dhe është e drejtë e secilit të dalit, të protestojë, të thotë mendimet e veta në çfarë do lloj dite të vitit. Por nga aspekti është dita për të festuar apo për të protestuar, sërish unë mendoj që 28-a është ditë për të festuar, kurse për të protestuar mund t'i kemi të gjithë ditët e tjera. Për sa i përket sërish kësaj protestës, nuk do më pëlqej vizualisht nëse nesër do të shoh krahas flamujve shqiptar, do të shoh ndonjë fjalë si zajednica që këta po e përmendin, domethënë shpesh serbisht, nuk më tingëllon mirë kjo punë, nuk më tingëllon fort shqip, nesër është fest e shqiptarëve, mendoj. Çfarë është problemi te zajednica? Jo, serbisht e kam fjalën. Në për tabela, në për këto që a i majnë këto parullat serbisht, s'do më pëlqente. Është fes, është manifestim, kuqezi, do t'ishte mirë t'ishte vetëm kuqezi. Nesër, me 28 nëntor.
A do t'jetë ashtu, zoti Sejdiu? Po në fakt... Po paragjykojnë, base s'do t'i kenë këto farë tabelash. Në fakt, mu më duhet s'pari që ju komplimente juve si Klan Kosovë, sepse pash më herët që logon që e keni në ngjyrat e Prishtinës, bardhë dhe kaltër, sot e keni në ngjyrat e Kuqezi, që është një... që është jemi një, që është një besoj një simbolike mirë, si kurse që është edhe manifestimi nesër. Pra, nuk ka ditë më të mirë, nuk ka ditë më të madhe, nuk ka ditë më të bukur, që të dëshmojmë që Republika e Kosovës, ashtu si që kanë menduar i lindasit tanë, kur e kanë shpallat pavarësi në vitin 1912, tjetë një nisje, një rinisje, një rimëkëmbje e një republike të shkatruar për 15 vite. Po e them pse është shkatruar për 15 vite. Qysh prej kur është shpall pavarësia dhe kur është aprovu kushtetuta e cila në vete ka mishru pak në atisarit, neve na është nga po këta politikanë që i prinë sot kësaj republike që kjo është kompromisi fundit. Na është që pakoj atisarit është kompromisi fundit me cilin ne në fakt e shpallim Kosovën vend sovran dhe të pavarur. Për 2 vite do e kemi një mbikëqyrje, mani men Peter Faithin, Kosova do të ketë një pavarësi të mbikëqyrur, dhe pas atyre 2 viteve, 3 viteve, kur hiqet kjo mbikëqyrje e pavarësisë, ne jemi shtet sovran në plot kuptimin e fjalës dhe çdo gjë që ka të bëjë me Serbinë, pra në aspektin e negocimit të aranzhimeve, përfundon. Dhe ndodhi saktësisht e kundërta, e marrin mend në njërin prej emisioneve edhe në Klan Kosovë, kur ish kryeministri zoti Thaçi doli në televizion dhe tha, po fillojmë negociata teknike me Serbinë. Dhe në fakt e marrin mend shumë mirë kur tha, kjo do të jetë për pranimin e diplomave të qytetarëve të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovsit që kanë studiuar, veç të përfundoj, që kanë studiuar... Për arsye se po futemi shumë në histori. Tashmë do kaloj tek pjesa politike që e pranon, pastaj do kalojmë tek koncesionet dhe gjitha të tjera. Po më pëlqen që po pajtohemi. Ideja është, a është forma e duhur që të kundërshtohen këto marrëveshje? Zoti Sejdiu, a është forma e duhur me manifestin e nesërm? A është forma e duhur të mos lejohet puna në kuvendin e Kosovës? Pse s'po bënin kuvendin e Kosovës? Nuk ka formë të paduhur. Kur të cenohet Republika, kur të cenohet sovraniteti, kur punohet në federalizimin e vendit, estetika është vetë se arsyetim. A është estetik? Jo, po këtu jemi këtu në kuvendin e Kosovës? Jo, po flas për manifestimin. Për punën në kuvend të Kosovës, por si ta legjitimojmë një kuvend, si ta legjitimojmë një kryeministër, i cili bën 2 gjëra. Një, lejon që të kaloj një demarkacion, i cili tashmë dëshmu që ka prek në teritorin e Republikës Kosovës, dhe e dyta, nënshkrua një diçka, dhe thot tash po e pyes kushtetuesën, a është në rregull kjo ka kam nënshkruar. Pra, apo e kuptoni çfarë lloj menaxhimi të vendit bën, dhe kur e bëjnë pyetje këtij kryeministri, i thonë, po si ndodhi kjo, thot, po nuk kam qenë në dijenin 2013 e keni votuar këtë, thot. Unë tash veç po e nënshkruaj. Jo, ka përgjegjësi për këtë temë. E dyta, për demarkacion, ishte në... Ta mbyll demarkacionin dhe... Dhe me demarkacion e përfundoj, do me thonë, ishte në njërin prej debateve televizive, në njërin prej televizioneve, dhe tha, nuk ka kush që mbinë mu që këtë demarkacion në gabim, dhe nuk ka kush që mbinë mu që i tërheq këto nënshkrime. Dhe doli tash saktësisht e kundërta. Pra, me 28 në dorë, manifestimi, është i thjeshtë, është për Republikën. Ashtu si që kemi mendu ne, që nga fillimi kur është fillu lufta për një Republikë të Kosovës. Zone Lama? E para mendoj që për nesër, ashtu si kurse për gjithë këtë periudhë pra, opozita nuk ka pasur kauza. Nuk ka kauza. Thjesht i ka gjetur 2 tema të cilat janë të ndjeshme për publikun dhe i promovon në mënyrë të vazhdueshme sikur Kosovës po i humbasin territoret dhe kjo dihet që zgjon ndjenja nacionaliste, tani do ta shpjegoj, dhe Kosova po coptohet territorialisht, Republika, të cilën Dardani nuk e njeh, dhe me qëllimin e vetëm për të kaluar në Republikën e tretë, po Kosova nuk është Francë, nuk do t'i kemi 4 republika, po ta ruajmë këtë republikë që e kemi dhe këtu bashkohem me secilin njëri vullnet mirë që ne, pavarësisht sfidave që i kemi në raport me Serbinë, duhet të përpiqemi ta mirëmbajmë atë që kemi fituar, lirinë e Kosovës, me ndihmën e miqve ndërkombëtar dhe Republikën e Kosovës si shtet i pavarur. Pse thoni se s'ka kauzë? Pikërisht, nuk ka kauza për 2 arsye. Së pari, për çështjen e demarkacionit, të bllokohet kuvendi me idenë që Kosova po humbet territore, ndërkohë që në kuvendin e Kosovës ende nuk ka ardhur asnjë lloj dokumenti që tregon që
kanë humbur territore është tërësisht e pa arsyeshme. Po jo të bllokohet kuvendi, sepse ka edhe bojkot për shembull e tjerë, po të tentohet, domethënë të shkatërrohet kuvendi duke hedhur gaz locjellën në institucionin kryesor. Për sa i përket demarkacionit, ne ende me siguri nuk e dim. Unë për vete kam pa në një emision 2 ekspert, të cilën folën që ka megjithatë nuk përputhet vija administrative që ka ekzistuar, mbi bazën e të cilës do të duhej të ndahej pra kufiri me malin e zi, me ato që është nënshkruar tani. Por, proceduralisht, ne akoma si kuvend nuk kemi as edhe një dokument në dorë. Në rast se janë bërë gabime, jo unë, por besoj që asnjë deputet nuk do të votonte humbje territori. Të njëjtën gjë ka thënë edhe kryeministri që po citon Dardani, i cili gjithashtu i ka bërë ofertë edhe opozitës, po me sa di unë edhe opozita i ka pasur ekspertët në atë grup, po ne do t'i shohim si kanë vepruar, se nuk e marrim asnjë. Ju eftoni opozitën të kthehet dhe të merren vesh në kuvend. Po prit, akoma s'ka në kuvend. Let na vinë dokumentet në kuvend, t'i shohim, kanë gabuar apo jo, të bëjmë edhe ne komisionin tonë, se kuvendi ka këtë mundësi, dhe të shohim nëse me të vërtet përputhet vija administrative e ish Jugosllavisë ku ndaheshin republikat dhe krahinat autonome, me atë që është nënshkruar në marrëveshje. Mund t'jenë bërë gabime, Qartë, po ju thoni e janë në kuvend, për asociacionin. Për çështjen e asociacionit. Asociacioni, edhe pse ka shkuar tani në gjykatën kushtetuese, pra me vullnetin e presidentes, në marrëveshje është thënë që sa po të shkruhet, hartohet statuti, sepse ai do të jetë dokumenti themeltar, atëherë do të qohet në gjykatë kushtetuese për të bërë vlerësimi është apo jo në përputhje me kushtetutën. Egzagjerimi që Kosova po bëhet Bosnjë, për mua është thjesht një gogol të cilin po e përdor opozita në mënyrë që të nxjisë ndjenja nacionaliste. Ne dim shumë mirë se çfarë është Bosnja. Bosnja ka 3 president, janë 3, gjithçka është treshe, dhe faktikisht Bosnja është një dështim i bashkësisë ndërkombëtare për sa i përket funksionimit. Dhe nuk mendoj që është e njëjta gjë, mënyrë kategorike. Kushdo që e njeh pak Bosnjën e kupton. Nuk e rrezikon funksionimin e shtetësisë Kosovës, krijimi i asociacionit. Unë nuk mendoj që e rrezikon funksionimin e shtetësisë, por jam e sigurt që serbët këtë kërkesë për të pasur një asociacion, një bashkësi të komunave serbe, nuk e kanë kërkuar se ja duan të mirën Kosovës. Dhe ne duhet jemi koshient. Kosova ka një problem me Serbinë dhe ka një problem me serbët brenda. Dhe është jo reale të presësh që serbët e Kosovës ta duan shtetin e Kosovës. Problemi është që shteti i Kosovës duhet të bëj ç'është mundur për të integruar. Zone Lamas po beson shumë në kauzën e opozitës. Po lutem se ta bëjmë debat, ta hapim debatin. Vetëm një fjali, vlerësimin për këtë çështje është apo jo në përputhje me kushtetutën? E jep gjykata. Sigurisht, domethënë, unë për vete e kam lexuar disa herë, por cilin opozita nuk është ka besim shumë të madh. Nuk është vetëm temë besimit, është temë kështu, si më thonë, mendimit rreth Republikës. Lejoni ti, si me thonë, të shpërfaqësh 3-4 momente. E para, ekziston një gjykat e themeluar enkas për pjesën veriore, e cila mirët vetëm me rastet kur personi i cili është në sesion apo në... Nisëm ata, nëse ekziston kauza ose se ekziston kauza. Po mos bëjmë 2 monologje, lutem. Nuk janë më monologje, po e ndëgjova zonjën Alma. Po mirë, të hapim debatin. E hapim debatin të përfundojmë. Kushtrimi ka qef që të zihemi. Po, veç të shpjegoj po jo, se nuk dëgjohet pastaj për publikun. Nuk është që ka qef kushtrimi, po le të mbesim të debatojmë çështjen, idenë e kundërshtisë. Po, unë po shpjegoj pse ka kauzë. Hajde, jepi. E para, gjyqësor të ndarë, financa të ndara, polici të ndara. Financa të ndara pse? Kuvend të ndarë. Tash dëgjoj, sepse dëgjoj. Kuvend të ndarë. Prezident apo kryetar dhe një bord ekzekutiv i cili mirët me këto tema. Kjo në vete, për ata që duan të mirën me temën, nënkupton një organ, një grup, një territor i të bashkuar të komunave, e cila në gjuhën serbe është zajednic, që është grup, në gjuhën shqipe është asociacion. Kauza është e thjesht. Kauzë më të shenjtë se ruajtjen e unitetit të Republikës nuk ka. Sepse kauzën e luftës kundër korrupsionit e kemi dëshmuar që këta nuk kanë kapacitet ta bëjnë. Ne i kemi dërguar 100 raste në prokurori. Asnjë s'u trajtu. Kjo kauzë, pra, me kapje të sistemit gjyqësorit, nuk përfundon. Prokuroria nuk varet nga qeveria? Jo, nuk e di unë pe kujt varet prokuroria. Po jo, se janë institucione të pavarura, jo tani. Po mirë, po ish dashur tjetër, po për atë arsye s'po funksionon sepse nuk është e kapur. E dyta,
sa i përket kësaj temës kushtetuta e vlerëson. Paramendoj një situatën ku kryeministri negocon dhe thot, unë e negocova këtë marrëveshje, por hajde të pyesim gjykatën kushtetuese. Kjo i bie që kryeministri nuk e ka idenë për kushtetuton. Sepse pse të Jo, po pse gjykata kushtetuese, Dardan? Gjykata kushtetuese, Alma, nuk është për mu siguru që kryeministri peshkel kushtetuton. Sigurisht, edhe parlamenti, gjykata kushtetuese është gardiani i fundit për çdo ligj, po prit tash, për çdo ligj ta zemë në 5 minuta nuk ndërprej, te përfundoj. Po e keq informon publikun, po vjen keq. Se ligjet që miraton parlamenti ndodh që i çon gjykata kushtetuese për ta vlerësuar. Kryeministri i vendit, zbashku me zavend kryeministrin, zbashku me zavend kryeministri, ministrin e punëve të jashtme pra, zotin Hashim Thaçi, i cili e ka nënshkruar demarkacionin. Dokumenti i demarkacionit është i nënshkruar nga Hashim Thaçi. Këta dy njerëz shkojnë në Bruksel, bëjnë marrëveshje dhe kthehen, po me që e kanë mandatin. Po kanë mandat pra. Me që e kanë mandatin, ata duhen me ditë kushtetutën. Dhe kthehet në vend thotë shi. Situata që ka pak sa e tensionume, atë heqën në këtë farë përgjithësie se s'kam guxim u marr me temën, të marrim këtë presidentën që e kemi vendosur në marrëveshje politike atëherë, edhe t'i thujmë t'lut na shkove te kushtetuesën. Një organ. Zoni presidentës i ka thënë qeveria ta dërgojë kushtetuesën. Po nuk ka lidhje kush i ka thënë. Nuk ka kuptim. Presidenti me marrëveshje. Nuk ka kuptim një kryeministër me negocu, e tani më thon kushtetuesja kallzoma ku gabu. Kjo tregon se ky njeri nuk i ka përgjegjësitë e duhura. Një grup i komunave, i cili ka presidencë, e përfundova. Një grup i komunave, i cili ka presidencë, bord, kuvend, buxhet, financë, polici, gjyqësi, unë nuk di që shithojnë saj. Ja, se pas ka ledzu mirë. Shumë mirë e kom ledzu bilet disa herë. Disa herë po ta kishe ledzu, do thoi komplet gjëra tjera. Sepse s'po pajto është të këto që po i themun apo si. Po them parimet se statuti akoma nuk është. Parim, por ka gjyqësi, polici, financë, ajo kryja e punë. Unë mi thonë kësoj ndryshe. Tani ata vazhdojnë. Po vazhdoj lirisht, po s'u them ndryshe. Nëse do e kesh lexuar këtë marrëveshjen që është arrit, parimet që nesër do t'jenë dhe statuti, janë jashtëzakonisht të ngjashme. Po mirë pra, po flasim hipotetikisht, ju nuk do ta lejoni. Okej. Janë jashtëzakonisht të ngjashme me statutin e asociacionit të komunave që është aktualisht në Kosovë. Po Prishtina s'ka polici, ndërsa Graçanica, ata kanë polici, kanë komandant. Jo, nuk kanë as ata. Ata zgudzon me qenë asnjë shqiptar komandant policie në veri. Jo, prit për tash ata, të vazhdoj edhe unë. Po lirisht po. Me sa kam lexuar ndashtu është, domethënë, asambleja do të përbëhet nga asambleistët e zgjedhur të komunave. Është e njëjta gjë edhe për asociacionin aktual. Pra nuk do të ketë të zgjedhur direkt për atë, po këta do të dërgohen aty. Me thënë, do të delegohen. Përsa i përket financat do të varen nga Republika e Kosovës, apo jo? Kemi bërë buxhet të ndarë. Jo, Republika e Kosovës, pra këto të tjenë zyrtarë civil, njerëzit që do të punojnë aty. Sepse nuk jam juriste për të marrë me këtë çështje, por dhe më thënë, kështu, njerëzit, këta kërkojnë të hedhin hi syve publikut, se publiku nuk merr me lexu se çfarë shkruhet aty në marrëveshje. Unë për vete kam lexu disa herë dhe jam mundu me të vërtet gjej çfarë është jo kushtetuese aty, dhe përfundimisht nuk arri ta zbërthej, kështu që po pres vendimin e gjykatës kushtetuese. Për sa i përket asaj, shkon apo jo kryeministri, shkon apo jo zëvendës kryeministri. Shiko, kushdo që i kupton institucionet, logjikën institucionale e di që ka procedura, ka delegime. Kryeministri, jo aktuali, po kushdo, ka mandat për të biseduar dhe për të nënshkruar marrëveshje. Marrëveshjet ndodh që ratifikohen, ndodh që nuk ratifikohen. Ose si presidentja. Presidentja ka mandat. Sigurisht, jo, për te kushtetutës nuk ka mandat asnjëri. Por, po themi për të negociuar marrëveshje. Këto thonë pse ka shkuar në Bruksel. Ka mandat, pra është i zgjedhur i parlamentit. Kryeministri, nëse e kupton jetën parlamentare, zgjidhet nga parlamenti. Po e di që e kupton, po ta them. Zgjidhet nga parlamenti dhe mandatohet si ekzekutiv për të shkuar dhe për të nënshkruar marrëveshje të llojeve të ndryshme. Po pra, është mirë të mësoj publiku se këta po jetën një syve. E njëjta gjë edhe presidentja në një nacionalizmi. Pse i konvenon shembull opozitës kjo? Nacionalizmi, sepse ndjenjat nacionali prekin njerëzit në mënyrë që të përfitojnë masat, pse tjetër, do të thonë, dihet. Godasin aty tek çështjet që lidhen me vetëvendosja. Vetëvendosja dhe
partitë e tjera, dhe partitë e tjera, sepse po të kishin me të vërteta kenë sinqerisht, unë nuk besoj se kanë sinqerisht, do kishin prit momentin që shkoj çështja në kushtetuese, gjithë po presim, unë po pres për vete, çfarë do thotë, është apo jo shkelja e kushtetutës, sepse shkeljet e kushtetutës nuk pranojmë. Nga ana tjetër për demarkacionit, është proces që nuk ka përfunduar, e ka në dorë parlamenti për ta, po ta zemë që është nënshkru gabim. Parlamenti nuk ka votuar pra, edhe juve, juftoj... Këtë mandat që cilën ti po e jep, ka shku ka nënshkru... Po pse është parlamenti, është për ta mbikëqyrë punën e qeverisë. Po dhe ministri për me ndërheqë edhe kryeministri me shkarku ministrin, edhe kryeministri me ka shkarku ministrin... Po prita shofi na kanë gabua po jo. Pse është parlamenti mbi qeverinë sipas jush? Parlamenti është për të monitoruar punën e qeverisë, si jo, po lexoj kushtetutën. Parlamenti monitoron. Pse kushtetuta parashikon ratifikimin e marrëveshjes? Për nacionalizmin edhe ratifikimin, pse kushtetuta parashikon ratifikimin me 2/3 e parlamentit marrëveshjeve ndërkombëtare. Pra, sepse parlamenti është sovrani. Marrëveshje ndërkombëtare kam fjalën për demarkacionin, dhe të dyja janë marrëveshje ndërkombëtare. Po pra, zoti Sejdiu, lutem fjala për ju. E para, do të thonë, një ministri i punëve të jashtme ka vendosur në nënshkrim në një dokument i cili tashmë po vërtetohet pe profesionistëve që ka qenë falje toka, vaj ministri duhet me jap ndërheqje nëse ka integritetin personal me dhënë ndërheqjen, kryeministri e shkarkon. Po kjo nuk mund ta shkarkojë kryeministri në këtë rast ministrin e jashtëm? Po jo në dyshoj, sepse ky kryeministër nuk ka guxim me ndërmarrë veprime shtetërore. Pra edhe me marrëveshje ka shku ka negociuar atje dhe për të ikur prej përgjegjësive mundohet të tjellë kështu diskutime kotit saj përket kushtetuesja, domethënë është jo s'është diskutim për pjesë marrëveshje se do shkojnë kushtetuese. Alma nuk ka kuptim me pas kryeministër i cili shkon negocion marrëveshje e tani thot prit të ves kushtetuesën. Ky kryeministër se di kushtetuesën. Kushtetuesën, po kjo është problem i madh një kryeministër. Ore ti se si nënshkruan marrëveshjen ndërkombëtare. Ore di shumë mirë, po nuk ka kuptim një kryeministër me shku me negociu marrëveshje ndërkombëtare. Kryeministri ka mandat more nga parlamenti si kryeministri është shefi kryesor i ekzekutivit. Po nuk vedi kushtetutën. Po s'pedim sepse kushtetuta nuk lejon financat të ndara, kushtetuta nuk lejon polici të ndarë, kushtetuta nuk lejon kushtetuta e vërteton gjykata kushtetuese. Cili është institucioni që është gardiani i kustetutës? Alma, na mund të bëjmë politikë gjithë ditën. Cili është institucioni që e vërteton ka apo jo shkeljet e kustetutës? Ky popull duhet me kolegët e Dardanit, por edhe unë personalisht si deputeti kemi çu disa iniciativa ligjore, disa ligje i kemi çu në gjykatë kushtetuese për ta vërtetuar. E njëjta gjë do ndodh tani. Kushtetuta jon e shë Republikën e Kosovës si një republikë parlamentare, e cila është në uniforme në trajtimin e gjyqësisë, policisë, financave. Me marrëveshjen për Zajednicën, kjo prishet. Çfarë është Zajednica? Zajednica është... E shpjegoj asociacionin. Pse serbisht, sepse zonja Lama 3 herë përmeni. Pse serbisht përmeni Zajednica? Atë shpjegojmë pse, sepse kjo është mashtrimi i madh. Nëse e lexoni, ka mashtrim këtu? Po, qysh s'ka gjithë ka mashtrim me Isa Mustafa na shim thaqin. Kur e lexoni në tekstin origjinal, qytetarët të nderuar. Bartësit të vërtetës absolute. Kur e lexoni tekstin origjinal në gjuhën angleze. Se po i drejtohesh kam. Po, sepse me qytetarë po me qytetar po vlet edhe kështu. Shpjegoj qytetarëve, se po ndërpres. Dile bëj reklamë dhe nxjerrës si spot. Kur të lexoni marrëveshjen në gjuhën angleze, do e kuptoni kemi lexuar edhe në anglisht. Unë anglisht e kam lexuar. Për bashkësitë komunave, po flitet për diçka tjetër, e që sërbët e kanë përkthy në Zajednicë. Po çfarë është ajo? Pra, jeni në përkthim është grup i komunave sërbe me një qeveri qendrore, me një financë përbashkë, me një gjyqësor përbashkë, dhe kjo është ndarje. Kjo është gogoli që ju po e thoni. Sa i përket krahasimit me Bosnën. Më falë si përkthehet Zajednica në Shqipa, ka mundësi me mas. Po si se dini keni ka qko që e përdorni, jo, unë nuk e di. Ti pe deshën, ju po i thuni asociacion. Unë po i them asociacion si që është përkthy në Shqip ose bashkësia. Ju po i thoni... Si është përkthy? Asociacion. Faleminderit. Po pra, ju si e përktheni ju, Zajednica që e përdorni. I keni bë bashkë komunat sërbe. Nuk ju ka hije fjala sërbisht. Jeni bo shumë bajat me këtë fjallën sërbisht. Po nuk pedi ku shumë bo më bajat ju që po më ndërprisni mua, po në që po provoj me kry fjali. Zonja Lama, për sërbë është Zajednica, bashkësia, asociacioni. Po mirë, po këta janë shqiptar, nuk janë sërbë. Po mirë, po faleminderit që po më tregon se çka janë. Po mirë, s'po them, unë janë as janë ata. Pra çka ndodh? Sepse këtu duhet të ndërlidhesh për nacionalizmin. Po serbë në protestë, po thirrin shqiptarët. Po, zoti Sejdiu. Me datën 28 nëntor, pra nesër, bëhet manifestim për të refuzuar ndarjen e Kosovës.
për në refuzu ndarjen e Republikës, apo më mirë themi federalizimin, me që po dojna me kërku saktësi në gjuhë. Dhe ky federalizim i bëhet një grupit komunave, cilat bashkohen duke pas gjyqësor, polici, financë, kuvend, prezident. Ky grup... E kryeministër e kanë? Prezident. E kanë kryeministër, Mustafën e kanë. E ka prezidentin, e ka bordin, e ka financat, e ka gjitha. Edhe asociacioni aktuali ka presidentin, bordin, financat, që shkojnë nëpërmjet Republikës Kosovës, kuvendin, gjitha i ka. Me gjithë respektin që e kam, është kogja problematike me qesh me temën e asociacionit të Sejdiut. Është kogja problematike. Sepse po mundohem me shpjegu, jo më me mos qesh, se unë po qesh me arsyetimin, po si të ditë me shpjegu mirë, mos e bëni gjërat gogoj, sepse se ti ke qartë, si ti qartë, po bashkë me respektojmë bashkëbisedën. Po respektoj maksimalisht, pas të fjalë të kry. Maksimalisht po respektoj. Mos e manipuloni me publikun, kjo është. Zonja Lama, lutem. Manipulimi është ky, dhuna është kjo. Ka 15 vite që asë një rast i korupcionit nuk është trajtu si duhet. Asë su trajtu fare. Ka 15 vite që Kosova negocion me Serbinë dhe asë një gjës përfiton përveç zajednicës apo asociacionit, që tjetë kjo më e qartë. Ka 15 vite që ne nuk mund të bëjmë asë një tem pa aprovimin e Serbisë, dhe ka 15 vite që Hashim Thaçi, Isa Mustafa dhe themi traqë, PDK, LDK, i hedhin këtë temë këti vendi... Edhe tjerë, po besoj, jo vetëm ata. Po edhe tjerë, kush dhe që ka marrë pjesë në këtë muhabet? Pra që... Mos më ndërprej, se mundohë. O e di që e ke vështirë, e kuptoj këtë farë... Se e ka vështirë? Të kry fjalinë, se e ke vështirë me mbrojt një diçka që së mbrojt. Ke vështirë me mbrojt Isa Mustafën, i cili ka 100 lanë dhe prokurori, dhe i cili shkon me ato 100 lanë në Bruxelles. Po ju mund të qone 500 lanë prokuroris, ka si loj vlerë. Ditën që dënohet, flasim. Po së dënohet, sepse i keni ka pushtetin. Pra, kemi të bëjmë me një asociacion të komunave, me një demarkacion, i cilin po i bën njëjtën gjë, veç me emra të ndryshëm. Njëra po i falë tokë malit zi, ministri punëve të jashtme nënshkruan, ministri punëve të brendshme nënshkruan, dhe këta thonë nuk është kjo problem, sepse mira mina me këtë temë. Asociacioni ka gjitha këto kompetenca, të ndara prej Kosovës, prej Republikës, krijohet me një statut dokument veçantë, krijohen gjitha këto funksione dhe thonë nuk është asgjë. Në fakt, nesër me 28 nëntor e përfundova fjalinë e di që e ki bezdi kështu me ndëgju di kënë telefon. Që të dytë e keni sot. Jo, unë asë një nuk e ndërpreva. Me 28 nëndor, që është nesër, manifestimi do tjetë masiv, manifestimi do tjetë në kundërshtim të kësaj zajednice, manifestimi do tjetë në kundërshtim të marrëveshjes për demarkacion me malin e zi, dhe manifestimi do tjetë si një rinisje për këtë republikë që këta e kanë zhvatë për 15 vite pa asë një, kështu, si me thonë, mëshirë. Pra, nëse cilin euro që e kanë shpenzu, 10 cent kanë shku në gjep dikujt, dhe nëse cilin punë që e kanë ba, janë mundu disi që të përfitojnë politikisht në kurriz të buxhetit dhe vendit. Çfarë do lloj zhvatje që mund t'jetë bë? Që dhonë mendoj që ka pas zhvatje tjerë zakonshme është çështje individuale. Besoj se këtë po ma thu mua. Jo, më unë po flas për pushtetin, për ty s'po flas. Po flas për zajednicën, po flas për demarkacionin, për korrupsionin. Për ty s'po flas. Dhe për ty s'flas kur. Sepse nuk mire me Almën, mire me temat. Çështja do me thënë, kushdo që vjedh është çështje individuale. Nëse përdor sistemin me vjedha? Jo, kushdo që vjedh, në rregull, nuk mundesh me qenë ministër me vjedha me thonë unë individualisht kom vjedha. Je pushtetik, po përdor pushtetin me vjedha. Logjika e përgjithshme është tipike logjika e kolektivitetit është komuniste. Jo, ai si profesor në Universitet Prishtinës nuk mund vjedh buxhetin e Kosovës. Ai vjedh buxhetin e Kosovës si ministër. Secila parti ka njerëz të korruptuar. Kryeministri pekqyr. Zoti Sejdiu, zonja Lama, jemi në minutat e unë e di vetëm një gjë. Dardani as vetë nuk po i beson këto që thot. As vetë po i beson. Ka dale, t'lut në Alma. Unë i besoj sepse unë jam aktivist i lëvizjes vetëvendosje, dal në secilin demonstrat, që 5 vite mira me këtë temë. Unë i besoj. Ti që nuk i beson në problemi joti. Jo jemi. Unë i thras qytetarët nesër. Po mirë vëre, unë i thras qytetarët nesër me ardhmë 28 nëndor me neve me mbrojt Republikë. Duke hedh gaz locillës në kuvend. Po sepse ke kriminal në atë kuvend. Ke kriminal në atë kuvend. Ai kuvend do përplot kriminal.
ka dhe jo kriminal, pra. Po, na pi kriminalve pëmbrojnë. Tash ky kolektiviteti komunist që t'ju him gjithë dhe t'i presim kokën. Jo, mërë, Po kjo është logjik komuniste për Dardan. Jo, nuk është logjike mbrojtjes republikës. Ata që vendosin janë njerëzit kriminal apo jo? Po janë mërë, i ka një qëndosje në prokurori. Për kriminalet Çka është ai? vendosin Kryeministri më. Një qëndosje Po jo mërë, një qëndosje në prokurori për mandatin e tij. Për shpalljen e dikujt për atë punë. Për Prishtinë, një qëndosje. Për shpalljen e dikujt kriminal apo jo, vendos madje shkalla e tretë e gjyqësorit. Pajton plotësisht, po le ti trajton 100 lëndë në prokurori. Minutat e fundit cila është zgjidhja, ju e keni mbështetur Deda Osmani, e keni mbështetur. Vetëm si ide e keni mbështetur. E kam mbështetur sepse mbështet çfarëdo lloj iniciative. Deda dhe zonjës Osmani. Zonjës Deda Osmani mbështet çfarëdo lloj iniciative të mirë që kthen opozitën në parlament, që e kthen shina në shinat e demokracisë, sepse për momentin e ka humbur komplet rrugën, është futur në rrugë qore, ka prodhuar dhunë në parlament, nuk janë këta të bartësit e të vërtetave absolute, ka arbitër. Dhe unë jam e sigur që arbitri që është publiku dhe janë votuesit ju kanë dëshkuar sepse është parë edhe në protesta që nuk janë bashkangjitur, mos i bëjmë temat gogol, mendoj që duhet të flasim subjektet politike, jemi të gjithë shqiptar dhe duhet mendojmë edhe diçka tjetër dhe ju opozita duhet ta mendoni pak edhe situatën globale, se sa e rrezikshme është ajo dhe se si ato shtete që sot na mbështesin fuqishëm nuk do të merren vazhdimisht me ne, ju lutem shumë. Po ju merroni me hojnat që i keni në qeveri. Nuk do të merren vazhdimisht me Kosovën, prokurorin, ndresh me këtë farvani. Situata është shumë alarmante. Për 15 vjet keni pushtetin LDK, PDK, përfunduar në tani më i vogël. Zonja Lama ka qenë vendosje, mos i thuaj keni pushtetin. Po flas PDK LDK, po flasun e për Alma. Ju domethënë acaroni situatën dhe ne jemi komplet të përqarë. Po ideja e zonjës Lama në... Keni gjuajtur ideja e zonjës Lama ishte se në mënd fund do duhet liderët ullën për sëri në tryez dhe të bëjnë marrëveshje. Jo vetëm liderët, jo liderët, palët po e quaj. Tani ta shpjegoj atë që unë kam mbështetur dje. Përkundrazi, sepse më duket se Kosova vazhdon të jetë pengi liderëve. Unë nuk mendoj që sovrani janë deputetët. Prandaj kam mbështetur dhe iniciativën e deputetëve. Si është dukur juve kjo ide? 30, e mbyllëm. Një sekund, pra, se ai foli më shumë. Po mirë, jo. Unë jam shumë i sigurt që do e kryjme. Deputetët duhet të ndërmarrin iniciativat parlamentare, opozita të shfrytëzoj instrumentet që jep parlamenti për të parë nëse kauzat e tyre janë të drejta apo jo. Unë them që këta nuk fjala për juve, zoti Sejdiu, ideja Deda Osmani si piknisje për zgjidhje? Jo, mendoj që është e qartë që kjo punë duhet i kthehet sovranit. E sovrani nuk është parlamenti, parlamenti derivon prej sovranit. Dhe derisa parlamenti nuk është gjendje, kjo duhet më kthy në popull. Pra, ndrimi, po, jo zgjedhje, s'do më thonë zgjedhje, pse zgjedhje? Në parim po shkojmë. Po shkojmë në parim, por mund t'jetë njetë, po shkojmë në parim, po preket fundamenti kësaj teme, po preket fundamenti i organizimit të këtij vendi, dhe ne jemi që kjo t'jetë temë për popullin. A është referendumi, a janë zgjedhjet është temë tjetër. E dyta, në fushat. Për të bërë referendumi duhet bëhet ligji, e ligjin e bën parlamenti, e ju parlamentin e keni bllokuar. Është e thjeshtë. Do të thonë këta janë kështu. Unë isha në debat në Klan Kosovë, 30 sekonda, isha në debat në Klan Kosovë, kur zoti Besim Beqaj dhe zoti Abdullah Hoti më tregonin mua se si do i bëjnë 160.000 vende të punës në mesatare. Debatin zgjedhor. Po, debatin zgjedhor. Dhe unë i thash, nuk do të mund t'i bëni sepse janë 180 vende punë në ditë. Me mora i lexova atë program qeveritar ty, në kërku nuk shkruhet aty asociacion. Këta kanë marrë mandat për 180.000 vende të punës, këta nuk i krijojnë 180.000 vende të punës. Ju a keni marrë mandat me hedh gaz lotësiellës në parlament? Nuk kanë mandat. A keni mandat me hedh gaz lotësiellës në parlament? Nuk fal territor. Alm, gazi lotësiellës nuk fal territor. Mesazhi për fund për protestën e mbyllëm 10 sekondat e fundit regjia qytetarëve. Vetëm mos ju drejto kamerës, ty po drejtohesh. Ty po drejtohesh. Jo zonës Lama, sepse Alma ka vendosur sonte më udhtu për Tiranë apo nesër, nuk e di kur do, rrugë të mbarë i dëshiroj. Derisa i ftoj gjithë. Rrugë të mbarë. Lutem, se e mbyllëm. Qa kjo paranoja juja kështu po shtetit gjithë shka, ma bëdëm. Qa kjo paranoja kështu. Po bëdëm, paranoja të shumë me pushtet, zonja Lama. Shtetarve, ju them, nesër me 28 në ndorë, të bëhemi gjithë bashkë. Ju të shkuzë me na friksu, me na hedh gaz lotësiellës në rrugë. Lutem, zoti Sejdiu. Se pra. Të prija kja se pra. Po jo, s'është të prija, po është përsheshja saj që po thuti. A ta mbyllim këtu? Jo, unë po i ftoj qytetarët nesër me 28 në ndorë, që të na bashkangjiten në manifestim protestues për mbrojtjen paçor
gjithsesi paqësor për mbrojtjen e kësaj republike. Unë do jem bashkë me familjarët e mi, do jem bashkë me miqtë e mi dhe i ftoj gjithë qytetarët që të vinë me familjarë dhe miq, tregojmë që ky vend është kundër kësaj zajednice. Unë i them opozitës të heqë dorë, veçanërisht një pjesë të opozitës nga logjika e Robespierrit. E din këta kush është e revolucionit francez. E mbyllim këtu debatin e sotëm duke ftuar edhe më tutje të qëndroni me programin e Klan Kosovës, do shohim nesër se çfarë do ndodhë në manifestimin opozitar. Ne do ju raportojmë patjetër në secilin moment. Mirëmbëngjes.